sepse largimi nga kjo marrëveshje na izolon një, na konfronton dy me bashkimin evropian e mbi të gjitha me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që çon totalisht në shkatrimin e pavarësisë Kosovës. Nuk e shet të fuqishëm Kurtin për të thënë jo marrëveshjes, për të vendosur, po themi kushtet e tij apo nuk është NATO pozita për të vënë kushtet? Si mund të vendosë të po ju dëgjoja? E kuptova, kuptova. Po ju dëgjoja dhe si mund të vendosë Kurti një lideri një shteti hibrid para hegemonisë botërore dhe të vendosë kushtet më? Si mund të jetë, si do të them, kush në gjeopolitik, kush mund ta bëj këtë? Se unë s'di në një shtet po se një lider shtetëror në Ballkanit të imponohet Amerikës. Jo, se s'ka lidhje. Atëre, dëgjo, dy gjëra. Unë, në qoftë se doni që t'i drejtohemi të paktën draft marrëveshjes, në asnjë moment nuk përmendet, është në fakt teknikalitet që ata Kastile e bëjnë, është ushqimi që na japin neve për të mos na trëmbur, le të themi kështu, se ata në një mënyrë apo në një tjetër, kur flasim për ata, për Bashkimin Evropian që janë ndërmjetësuesit, ata janë kujdesur në mënyrën se si e kanë shkruar atë draft marrëveshje, që të ruajnë në thonjza qoftë Kurtin, qoftë edhe Vučić. Aty patjetër që ka lëshime, aty patjetër që ka marrëveshje. Unë jam e bindur. Pse nuk e bën Kurti këtë që thot Zeka, të dalë tek qytetarët dhe të thot po, Zajednica është brenda marrëveshjes. Kjo është, shiko, për mendimin tim, Sidi, kjo është një gjë që Albin Kurti nuk ka për ta bërë. Domethënë unë e shoh në dy mënyra, ose ai largohet dhe nuk e firmos, nëse ai e sheh që aty ka Zajednic, ose atëherë ai nuk e bën. E po, nëse e bën këtë largimin pa firmosur, shkon te pasoja që tha Zeka pastaj e dorëheqjes. Një sekond lutem. Neve duhet të flasim pa precedent. A mundem për Alisën ta citoj Albin Kurtin? Citoje, ta dëgjojmë pak. Ta citoj Albin Kurtin. Qysh asim fjalë Alisa, do ta shohësh, më beso Alisa që kur ta shohësh në YouTube intervistën do shohësh sa shumë ke folur, sa ashtu të duket gjithnjë. Po, Zeka, ma cito pak? Pasta besë në ja, oja Lisa, unë jam i trajnum prej Halil Matoshit në studio, ai një orë fletë dhe thëtë në fundë, s'po ma leni fjallën, s'fasha, zhepë, më në ja vazhdo, veç, une hatëri jo, deshta me citu Albin Kurtin, që ka po thëtë. Albin Kurti para pak sekundë. Ja ta gjoj, të lutem, Alisa, mos e ktheni personale me njëri tjetrin. Të lutem, Alisa, po, do vitet qise, po bëhet e pamundur. Po, nuk harroj. Jo, nuk harroj. Të lutem, Alisa, atë dëgjojmë pak të gjithë, se të dy po ankohen që nuk po flasin fare. Edhe këtu pastaj është gabimi im, edhe faji im, nëse ata ankohen. Po. Vetëm Alisën du ta dëgjoj. Mirë, Zeka, me ironin, të lutem, ma cito Kurtin, cilën pjesë do e citoj? Pasha besën, jo. Jo. Jo, mos ma citon mua, se skepse. Me njerës ti në studio që të tregojnë prova, hajde, tregojnë skepse, citon bravo. Po, po, tutëm, po, folgashin. Mirë, sa ta zidhim situatën me ju dhe me citimin e Kurtit, po.